Coca-Cola Bottling Shqipëria ka prezantuar raportin e parë të qëndrueshmërisë, që tregon projektet e kompanisë në drejtim të përdorimit të burimeve të rinovueshme. Për një të ardhme të qëndrueshme për 350 punonjës janë realizuar mbi 3000 orë trajnime. Kompania prodhon 65% e energjisë që i nevojitet përmes paneleve fotovoltaike, ndërsa 74 automjete për ekipin e shitjeve i kanë 100% elektrike. Brenda vitit 2024 do të shtojmë dhe 20 automjete të tjera 100% elektrike për Vlorën dhe për Elbasanin. Synimi është të shkojmë në 194 makina në të gjithë Shqipërinë. Po flasim për vlerën që ne i japim njerëzve tanë dhe se si synojmë të rritemi të fortë dhe të qëndrueshëm. Objektive për të ardhmen tashmë është i qartë. Duam të arrim zero emetim brenda vitit 2023, mundësuar përmes shumë investimeve që në garantojnë këto objektiv të rëndësishëm, duke u bërë kompania e parë me zero emetim brenda vitit 2030. Kjo e destere la prima azienda zero emisioni entro il 23. Pashtu një tjetër nisme kompanisë është evolucioni i paketimit të produktit, duke ulur peshën dhe duke përdorur materiale të ricikluashme dhe të ricikluara. Formatet tona më të shitura nga viti 2021 janë me material 100% të ricikluar, rPET. Pjesa tjetër e formateve tona është me material 100% të ricikluashëm. Coca-Cola Bottling Shqipëria, që nga themelimi i saj, ka promovuar nisma në favor të mjedisit përmes projekteve pionere.